Skënderbeu po kalon një fillim sezoni shumë të vështirë, por kjo situatë nuk ka kapur të papërgatitur Tanjir Ahmataj, i cili ishte i vetëdijshëm se çfarë priste në Korçë. Tani është koha për të bërë llogaritë me merkaton e dimrit, ku shpresojnë që të përforcohen me element cilësor dhe mbi të gjitha me eksperiencë. Ndaj Teutës, Skënderbeu pësoi humbin e 6-10 javë kampionat, një humbi që mban korçarët në zonën e ftohtë, në vendin e parafundit. Kjo nuk ishte një surprizë pasi vështirësitë dihen që në fillim të sezonit, por Ahmataj nuk dëshiron të heqë dorë. Nuk duhet të heqim dorë sepse situatën për situatën kemi qenë koshent që në fillim të kësaj të kampionati, por duke pasur mundësinë të para për të rikuperuar, do mendojmë që të rikuperojmë sa më shumë në kohën e mbetur dhe në ndeshjet e mbetura për të marrë maksimumin nga grupi. Trajneri pret merkaton e janarit për të përmirësuar një grup që dukshëm ka nevojë për eksperiencë dhe cilësi. Merkaton bëjnë edhe skuadrat që janë në vend parë. Pra, gjithmonë ata ndoshta mund ta kenë më të brishtë aspekt, por sepse mund të bëjnë shumë pak ndryshime, kurse ne na duhen pak më shumë ndryshime për të bërë.